Jo pafshin Fatmir. Një tjetër lulzim. Do një tjetër bëj kopje se tjetër. Si është erdhë? Ai e mirë. Po lalla nga ban. Ja nga çik. Tjetër ju. Mirë do vaje. Mirë ali. Mirë po. Si e lë? Shokën projektus Lulzim Luari. Pse ka që ngutur, Miri? Do bëj dhe një rrugë, Rudin. Prap në Durrës? Prap në Durrës, kjo është puna jonë. Si që ke nisur ti, do ta marrësh një ylltar. Ja, moj përkohë këtër. Mirë, mirë, po t'gjofë të Rudin. Urdro. Mos e pej një për tefi nëse dalion këte. Këte kaluan të dy. Jene këtu t'i palë. Po, inxinjer. Po, sa herë t'kam thënë more djallë të vesh të pushosh? Po, do t'mësojnë ta, po, jo, inxinjer. Me e vështira akoma s'ka filluar. Mos arro tunelin. Unë duaj që sektori unë të mos kritikoj. Se vetëm ti do në nëzirë zhga situata? Ha? Mire, inxinjer. Dhe gjo, palë. Mos më thirë me inxinjer. Në emër të frasë, ashtu më thirë. Po, si me thamë? Inxinjer për tef. Shton, djemë. Mirë. Mirë. Gjimi, gjenci. Mordane. Kanë filluar të dalojnë defektet në tegelat e makinave. He, Gimi, që da thua? Shëko inxinjer. Ha. Ja, kjo këtu. Po. Nuk është shumë e rregull. Po, ashtu. Po ti, Genc? Ja, edhe kjo këtu, inxinjer. Po. E shikon, palë. Kjo këtu nuk është i që mirë. Mirë. Vazhdo një punën. Në një aberga shpia ke marë, po, si janë mirë. Gjyshit bën shumë të falë. Po tjetë burë inxinjeri vjen me gjithë familje këte nga bjeshkët dhe bën lejën e zakonshme. Ka drejt gjysh i parë, po shi bësh punës. Dërguam një fletë kalandrojët rishtas. Pse? Sepse ishe me defekt. Propozimi që e Nikolës dhe mua mu duk me vandë. Ja pash skizme. Kanë filluar të ledzojnë projektet dhe kjo është gjë shumë e mirë. Shoku Dali! Ore, po qeti, aeroplan, kur vati, kur ardhe, në tërba. Tani sa erda. Ju asolla projektusin që pristit. Shoku në gron? Jo, atë që në lullzim. Duhet takuar. Mirë, shkoti, për pak vim dhe ne. Inxinjer për tefi. Unitari. Lulzim Luari. Gjistar dhe Lulzim. Urdo, ullu. Falem dhe vetë. Shoku Agronin më ka folur shumë për ju. Me Agronin një e mirë. Kemi punuar bashkë në disa hidrocentrale. E fejuara. Studente? Jo, pëmëtore në nërmërën artistike. Po martesër, sa të mëroj punë për e këtej. Ajo dështëmip të një letër për ju. Mos më avononi burin se kemi pas fejes të gjatë. E zbam më ujë pilafi. Njëse erdhë një një. Njëse gjeta. Dali Bulko, brigadiri ju në. E kush nuk e njetë deputetin e hidrocentraleve? Juni, palë pjetëri, saldatorë. Gëzohem palë, me siguri jeni vendës. Nga Valasin, nga Bjeshkët.
Doma, mirë inxhinjera? Shumë mirë. Por do jam takon mu. A shiko, sa ti jesh këtu, je mikë i yni. Me gjithë të cigare po të më. Mirë, të rrali. Po për keni arë më safirë, bre. Mirë, tani vrapë në klub. Shoku Dali, ka ndalë do libra të reja. Shko, shiko librat. Mirartës. Erdhe ta mëmë në kopal. Po, më thanë se ka nda librat rinjë. Urdhra. Edhe më një. Falemdhel. Që kemi panë? Isha me ingjineri, ka ardhur për projektin e tubacione. Ditë në mirë. Kusurin, pan. Mos arote e jente, ditë linjën e vajzës. Po, më tha dhe për tefi. Hajde, ditë në mirë. Mirë artësh. U bëra vondrita. Ti sigurisht do vish më shpejt. Pa tjetër. Mirë u pafshim. Mirë artësh. E ingjiner, po shef? Që e ka rritur diga bërë sa një malë. Mire, thë ingjiner. Një malë i tërë. Kurse, më kujtojt 7 vjetë më parë. Këtu nuk isha sruk makine. Edhe bukën e silnim nga qytetit me mushka. Nërsa tani po në tërketën të turbina. Dy pikta dita një. Dy pikta të dy. Baruam shoku lulzim. Pikrisht, sak. Edhe ju po i marrni inxhinier. Pa tjetër, zana. Të do mëndon tubat e qelikut, prandaj duhet saktësie madhe. Ashtu është. Kujdes ti e masë nga dojët. Ruaj ju nga gjitha tjera, sa to përvlojnë. Inxhinier, ju fut e valës, ha? Hajtë të shkot në barë. Faleminderit, pun të martë jemë. Tu një tjetër. Palë, mu së bonon bromje. Jo, nuk do bonohem, se kush e duron dritën pastaj. Pas ka e së puna mjeshte, për kujdes se dojët dë njënë. Kiloni ti pastroni që sot. Dakor, inxhinier. Miso. E lulzim, për tef, këtu sapët vendosen 3-4 segmente duhet bërë më njëherë betonim. Ashtu do na pengohet procesi saldimit, inxhinier. Të paktën në 7-8 segmente. Kështu që saldatorët nuk do të mbasin kohë duke pritur betonimin. Më falë për tef, po nuk mund të thyej normat e parashikuara nga shoku agron projekt. Me gjitha të, projektet në duhe shpejt. Po projektet janë. Unë do të bëj vetëm kalkulime, logaritje e kas. A herë inxhinier logarit, se ne duham që kjo të bëhet jo vetëm sa më shpejt, por edhe sa më lirë. Po pse ne jo? Shoku Dali, po? Unë mendoj se një vepër si kjo, shpenzimet nuk duan shikuar askush. Por qun, mos ta dëgjojnë punëtorët se na gjejnë belaje pasaj. Betononi si për tavanin. Ashtu. Kam lexuar një material në gjuhë tuaj ku thuhet se këto makina japin fund të nxis ujrave në thellësi të malit. Aha. Na ka rastisur shpesh të injektojmë sasi të pallogaritur solucion çimentore në të çarat e malit. E po në fund fundit pa këto makina të mëdha dhe të fuqishme,
as si mund të mënohet në rëtimi hidrocentraleve. Ku ka arritur shkenca, teknika, ha? Po, e që nuk ka pjellë ma në njëriu. Me gjithë të inxinjerë, tek ne, hidrocentralet i ndërtojnë zemrat. E djerë sa e mira njërë. Ashtu? Po... Ajde, ajde, të tregoj. E shikon atë shtyllë tensionit e lartë, vjetë tufani e shkulli. Pra përmbytje. Ne mjetët teknike kishin plot, po ato nuk i ngjiteshin dot malit për pjetë të ngrirë me akull. Pra njerëzit ju qepën shpatit, usullën të gjithë, me litarë, me thonjë si të nfjales, dhe ngritën shtyllën. Pra njerëzit shpëtuan në veprë. Shoku dalim falni, ju më keq kuptuat. Ti me siguri ke dëgjuar për to. Po ne i kemi jetuar ato ngjarje, prandaj i kujtojmë dhe flasim me emocion. Inxhinier, përfunduam. Këtu i keni gjitha të dhënat. Këto këtu janë galerisa. Po. Mirë. Faleminderit, Zana. Nuk do shkojmë ke drita, inxhinier? Te drita. Nuk do shkojmë ke drita? Shkoni, shkoni, unë do të vi më vonë. Miropafshim. Miropafshim. Ditën e mirë. Shnet. Mira, do më bësh një ndër? Dua një direkt me hidrocentralin. Të shikojmë kërkesat njërë. Me dursi. Ke fat, Blerta, vetëm një lajmëthirje që nga me hidrocentralin. Falem dirit shumë. Jo, lutëm shumë se jemi në urgjensë. Një minutë. Alo, alo. Moj shoqe, të lutëm shumë, interesohen se nuk t'i gjohet. Ju lutëm, ku shkoni, ku shkoni? Do flasim e babin tonë me hidrocentralin. Kili nga ju shtjergji? Leri, leri, Teuta, se është familia e Dalirut. Mena këtë lemë. Alo, babi, si e? Të kam gjanë, kur do vish? Qysh ma fali një sekundë se kam i parësi. Kur do? Alo, babi, si jeni? Shpesit mirë, mirë. Gjo, baba, kam i parësi për ty. Gjo. Lertë ta? Shumë mirë, po ti? Si? I more biletat për turizm? Po, besoj djerë në atë kohë projektin e kam baruar. Shtë bësh. Tani të gjitha të lashet në betën ty. Po jam me punë këtu. Po ti si shkon? Nga shpia si ke mirë? Po ata të miti ke parë? Bëjë të falat gjithve. Miro pafshim. Natën. Hajde, Altin. Thuaj babit, ku e mban limantozin mami? Tu më babi këtu. Ku më bir ku? A me vit, po ku moj ku, a mirë? Me zi e gjeta, urdra. More Pertef, po qëfar të kërkova unë? Po jam. Po kjo është sot buke, More Pertef, ndrite sot, ndrite, në mbaj. E po di unë se ku e vëtja të gjënë. Zana, hape pak derën. Drita fali është. O, fali, hajde, fali, hajde, fali, hajde, fali, hajde, fali, hajde, fali,
Gëzuar ditëlindjen prandaj. Faleminderit. Po sa gjë e bukur, mi serdha. Mami siç më ka thënë ti para. Kurdo. Po të ke qenë mami. Po pse e harxuar ofertën? O ç'është ajo fjalë, gëzuar ditëlindjen e të bëhet 100 vjeçë. Faleminderit. Hajde urdhro. Urdhro ulu. Zërva. Ulu pal. Sa të përgatisë ndarkën ti mos u mërzit. Ri bëj shoqëri palit se sot na kënaqet. Po kjo. E. E, o që thua ti kësaj? Tani që duhet t'jap shembullin e mirë një shoku se si duhet ndihmuar grua, ti po më heq galoja. Po kjo. A, po çe puna këtu, un jam gati që tani. E shikon, na erdhi forca të reja grua. Faleminderit pal, po mjaft e kemi për tefin për nga Teresa. Hajde nisu tash. Skeçi bën. Sa e bukur që janë ka. Shumë e bukur. Këtë vërë këtu. E shikon? Po po, e di. Sana, që kuptim ka fjalla relike? Që të kujtua, pal? Shiko, nga dole t'ju të regojnë kovaçanat që mbeten në muzera si relike. Të regon shtëpia e vogël në Tiran, e vogël si kaike. Po ja, këtu merë kuptimin e një diçka e që ruhet si kujtim. Dhe me kalimin e kohës, merë vlerat reja. Pëlqen poezia, pal? Unë me qifteli dhe kangë jam rritë. Ka lautar që dim përmëndësh me mira vargje. Hajde gëzuar! Hajde gëzuar! Lule, lule, lule! Ja, ja, si papiri! Që lesu bëfshë! E zana, more, po atë palin more, ku se i kërkuam, se gjetëm e se gjetëm? Ja ku është palin? Ku? Tu ja ku? Hajde, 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 hajde. Natë në mirë. Ishte fronti vërtet. Jemi, përse nuk shkruan poezi? Pse, kollajisht të shkruash poezi? Pastaj vargje shkruajnë ata që dashurojnë. Gimi lere kunjat. Ti bëj se duash vëlla, po mos harro se kam rregulluar me shokët të bëjmë një dhuratë me pesh. E po zgjatë shumë. U prishet mendja atyre të bëjnë një dyzyn me pjata dhurat dhe e mbyllin këtë muhabet. E po, natë në mirë. Natë në mirë. Natë në mirë. Natë në mirë. Herë. Oh, po ti palë. Ore, po fleja po nuk fleja, inxinjer. Po ka galuar mes i natës, bebu. Kush po flet? Tamam ti që ke punuar ditë e natë. Projekti i shinave të tunelit për turbinën e parë. E pas keni mbaruar? Jo plotësisht. Ky është vetëm një detaj në krahasim me pjesët e tjera. Ndizë. Të rritë nërë. Po pjesën tjetër, kur do të mbarosh, inxinjer? Po vjen ralla e tubave çelikut? Ka ca vështirësi, vëlla. Po kërkoj ndihmë Daliut. Ai inxhinier nuk është, po ka qenë në 5 hidrocentrale. E di si është puna, pal. Këtu nuk është fjala për përvojë. Praktik. Këtu duhen kalkulime, llogaritje. Unë thash gjanë mos. Daliu për tefi, mundi monte. Kafja. Unë am barë, pal. Erdhe që erdhe, inxinjer. Nuk të besoj, e? Prit.
Për ne mos ki hall. Qentinat marrin fund që sonde. Ja dhe betonimi u bë. Tuneli pre tubat e çelikut. Jo, më repal. Kam hall tjetër. Galeria pranë më duket më e përshtatshme për tubën. Po. 13-11. Mirë. 13-12. Grijepa. Grijepa. Ja, përke. Në regull? Gota në regull pak majtas. Gota në regull pak majtas. A, për te, si vete pune atyre trekat e segmenteve bashk? E studiova të punë. Po? Makinat injektuset betonit mundet të përdoren shumë mirë për betonimin e 7-8 segmenteve njerësh. Do të dhe më tepë. Shumë mirë, se koha spret, përëndaj. Mirë, po na pengon kryesoria. Qfarë? Galeria A është e papërshtatshme për futjen e tubave të çelnikëve. Jo. Rruga ndaj shumë e prishur. Dize. Dhe mi shikojmë bashkë. Për ata erdha. E shikojmë mirë bashkë. Vazhdoni punën. Deri këtu s'më duket edhe aq keq rruga për te. Ë? Shkojmë më tej. Këtu qenë ka ngushtuar. Po. Po ka mundësi zgjerimi, apo jo? Nuk është vetëm zgjerimi, dali. Por këthesat e forta. Po. Pastaj pendenca. Këtu është vështirë të kalojnë. Pesha të rënda me dimensionet të mëdha. T'ja themi lulëzimi sa më parë. Puna mbarë të gjithëve. Mbarë paqë. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Si e? Mirë prendet ju mirë. Sa mirë se erdhe për tef. E lulëzi. Edhe ca dite projekti do t'jetë gati. Më falë. Falem dhe sa për shojtja. E di si është puna lulëzim. Galeria që është saktuar për futin e tubave qëllnik ta. Ashtë e papërshtatshme. Nuk ju kuptoj. E kam fjallin për në galerina. Aty ku bërë matit. Ta mama jo është përsaktuar në projekt? E di, por... Tereni aty kanë ndryshuar shumë tani. Transportimi peshave të rënda para qëtë shumë rreziqe. Kurse në kushtet e reja, galeria atëse është me përshtatshme. Rruga është me shkurtër dhe me mirë. Unë nuk kam ardhur për rrugët këtu. Kam ardhur detajoj projektin. Segmentet i marë ndërzim të gryke galerisë. Qështja duhet parë në tërësi, lulëzim. Dhe është një qështje shumë serioze. A i kuptoni që këj mëndi mërësën tërë punën e bërë deri tani. Dhe gjë për tef. Unë kohën e kam të logaritur. E di, lulëzim. Kryesoria tani është turbina. Drita. Mendoj pak. Ditë e mirë. Ditë e mirë. Ditë e mirë. Datë rrugë mordial është vështirë. Vërtet që ne imi mësuar të ecim rrug pa rrug, si thatë ju. Por tubat e qelikut janë shumë të rënda dhe shumë kaba. Po pse u staloni, rruga e gurorës mos është me mirë? E gurorë mërdial ngarkojnë gurë, e jo makineri. Unë them se ne mund t'ja dalim kësaj pune, inxhinjer. Fol, Fatmir.
Ne kemi transportuar një vinç të rënd në rrugë të tilla që nuk kalojnë as 10 si thon fjalës. Dale, dale, po bëhet bishti më rënd se si e pari. Vinçin vërtet e transportove ti. Po rrugë tjetër atje nuk kish. Dhe ai duhet shkuar atje brenda 24 orëve. Secili nga ne do ta kryente atë punë, e jo vetëm ti. Dhe tani nuk ka rrugë tjetër, xhaloli. Këtë do thoshë që në fillim se nuk ka rrugë tjetër. Megjithatë kthesat duhen parë. Ato duhen forcuar dhe zgjeruar. Drejtuste. Të më thënë, po zgjeron kthesat. Nuk ka rrezik, nuk ka rrezik. Faleminderit shumë, xhaloni. Faleminderit shumë. Na, prit, merr mushaman. Hajt, faleminderit e miru pafshim, xhaloni. Ja tjetra. Gjulzim, hajt se po çajun. Vërtet. Ja tjetra, Fatmir. Ej, Fatmir. Vërtet. Alo, Gjulzim. Sa mirë që u takuam. Tani sa po ndave me xhalonin, me Fatmirin, me tjert, ajo pendenca e më thet thash, nuk është gjë. Pra ne mos u shqetëso. Dëgjoj, inxhinier. Do bëj një mirë të vinje ta shikoj një vetë rrugën. Unë them se do bindesh. Morshok, a i kupton se kjo kërkon logaritje dhe kohë. Dhe t'i bjem shkurt. Lulzim Luari nuk ka ndërmend t'i futet një punë e tillë për më tepër këtë rrugë. Mos u nxe. Pse gjithë një kështu me këmbët e para? Propozimi ka lidhje me njëjën e terrenit. Ne po t'na shpijesh në mes të natës dhe me shëmbyllë razi, gurr më gurr ecim. Si thua ti, Blerta. Fol, Blerta. Fol. E keni parë shokun dali! Kengurore e ke! Bom, bom! Sokol! E ke parë shokun dali? Shkoj mbledhi. Në sall? Po. Shnejt, faleminderit. Hajt mirë pas. Shoku dali. Shoku sekretar. A, më falë. Shoku dali. Ju lutem që janë të nërëshime që më kërkon ka që papritur në projekt. Mosë ngot, mosë ngot. Mosë rmeot janë. Ti e din që gjatë ndërtimit të kësaj vepre të projektuar nga vetë ne, e që ndofta i ka të rralla shoqin në botë, nga përvoje e grumbulluar dhe vetë terreni, vazhdimisht kanë dalë sugjerime dhe propozime me vlerat më dha, apo jo? Më falë, për që të keqë ka të shikosh galerin tjetër. Biroja e organizatës bazë partis, mendon që të lohesh, të shikosh, e dim që ke dhe dasmë, po t'jesh i bindun që nuk do të pengojmë.
Më falni, shoku Dali. Nuk e kam aty fjalën. E po, elbete, njerëzimi, apo jo? Shoku Dali! Erda, një minut. Me ndërimin galeris, ne evitojmë rreziqet, evitojmë kohë dhe urin shpenzimet. Dhe kjo ka shumë rëndësi për ne, o Luli. Veçanërisht në kushtet aktuale, kur ne po e ndërtojmë krejtësisht me forcat tona veprën. Këtë mos e harro. Tani më falë më presin. A, Luli, eja të kunë sonte. Kam troft. Pim në i gotë, rrim, bizedojmë, mirë? Mirarqë. Lere, brigadier, se nuk kemi nevoj për ju. Lec, pa, lec, kam unë nevoj për ju. Po kjo është tepër e rëndë për moshën tuaj, brigadier. Shiko, shiko. Orë ti qunë, mos ke nërmen të nëzjesh në pension, po kjo është punë më repalë. E punë është në rgjeret më të bukëre që ka jetë, po ec? Tu një tjeta, inxinjer. Tu një tjeta, shoku Dali. Që kemi? Ja, mirë. Si dhe në punët, inxinjer? Erda të shikoj galerinë e re që propozuat ju. Aha. Rini, punë mbarë. E zana. E orë qënë, si dhe në matje? Oh, shoku Dali në parë si bumëre, mirë, mirë, shumë mirë. Ashtu dhe, ju lumë. Mbaruat, inxinjer? Mbarova, shoku Dali. Ashtu dhe, asbresim këtej, poshtë tunelit? Po, dalje është mafër këtej. Ecim, ecim këtej. Kantjere e kaktët mirë. Pa bërë dy herë të njëtën rrugë, dele ati kudo. Haj, miru papshim. Në mbarë shuna. Po në mbarë shuna. Që kemi beko? Si shkon? Si. E, elbete. Projekti rëtfat tjetër. Bukur. Shkojmë, inxinjer. Erdo. Miro papshim. Miro papshim. Miro papshim. Si shkojnë punë të inxinjer? Si të më shoku Dali. Ndërimi galeris nuk e zgje e pakët. Po mirë, çfarë halli ke? E di si është puna, shoku Dali. Galeria e re më shqetson për kohën e humbur, për shpenzimet. I kam bërë llogaritje disa herë. Kësh puna vetëm tek llogarit, Luli. Këtu ka kaq projektues, zbatues, punëtor të kualifikuar që nga praktika kanë fituar një përvojë të madhe. Mos u mbyllën vetvete. Këshillohem ato. Por, po. Kujdes më në shokë, më adhash. Ashtu. Zana, po ti këtu. Kërkoj inxhinier për Tefin. Shiko mos e ke te kantieri i lumit. O, kush na pas ka ardhur, po ti hajde me drenushe, hajde. Apo nuk e thash mirë pal. Iko e lidh shkulli rrenjë tutje, lere vajzën të shikoj njerë, por iku në thjesht salatorve. Çfarë for iku pa? Urdhro, Zana, urdhro. Kudo është dorë e gimi, Zana? Me të vërtetë? Mm-hmm. Propozimet konkrete i ka bërë Pali, ndërsa unë kam zbatuar vetëm urdhrat e tija. Faleminderit. Presim tjetër. Më mirë shkojmë në këmbë. Thank you.
Këto ditë mbyllen portat e Devinit. Sa bukur. Gjithaj liqen do të bëhet, pse jo pal? Bukur. Po ne jemi prapa. Saldatorët gjithmonë tabelë nderit kanë qenë ti, pse ankohesh? Projektet e sektorit tonë po na bëhen pengesë. Nuk bën mirë që flet kështu për lumësimin. Ai punon natë e ditë. Puna është se galeri e re duhet zgjeruar. Pastaj çfarë ka i këtu? Dëgjo zonë. Në qytet ju keni rrugë të asfaltuar. Bieshi apo të borë, njerëzit ecin në të njëjtën rrugë. Ne malësorët e kemi ndryshe. I bëjmë ose më të shkurtra ose më të tërthorta, sipas rastit. Në dimër për shumë kafshët me ngarkesë të rëndë, nuk i çojmë në monopate shumë të pjerta, sepse bara e rëndë i gremis ato. Po çfarë ka kjo me projektin tan? Sepse te kantieri është si rrugë e malësisë. Aty kush grop sot nesër bëhet mal. Një shteg që të nxjerr duhet këtë. Unë e kam vranë mandi për tubat. Por nuk e di nëse do të dalë gjapo jo. Pse nuk ja thua gjitha këto inxhinierit? Kreshnik, me matit jo propozoi inxhinieri, korrigjimet e galerisë zënë një volum më të vogël. A kishin ndonjë gabim në matit e para? Shne, ti je inxhinieri. Nuk bëri matit nga pikat më të ulta, siç pëm ne, po mori pikat më të larta. Si vezë famshme Kolombit. Është i zgjuar lulëzimi. T'ja japim? Mirë. Inxhinier, portor. Me sa duket t'ja hodhëm galerisë. Të mos mutemi, Kreshnik. Nga do që të vërtitesh, galeria dhe zgjeruar. Pra në ju më them, të ngulim këmbë të galeria. Si përfundim, shok, këto diskutime mua nuk ma mushin nëndën. Janë thjesht dëshira më rëshok. Nuk ka zgje konkrete. Ne shpesh kemi biseduar bashkë, inxhinier. Por propozimet e mija ti ke marr lehtë, sepse ngutesh. Dhe gjithë një mbetë e robi variantit parë pa i lidhur me terenin konkret. Nuk është të vërtet faktet flasin ndryshe. Si pas variantit të ri, shok, betonimi tubave nuk do të bëhet segment pas segmenti si që parashikuar, po si pas propozimit tuaj, inxhinier. Kjo është një gjë fare e vogël, morë, ti luli. Ne hallin e kemi tek galeria C. Ti nuk shef as një mundësi në rrimi? Jo, shoku sekretar. Unë e studiova galerinëse, edhe zgjerimi saj më duket i papranueshëm. Po kjo punë do të kërkonte kohë dhe shpenzime të mëdha, morë shok. Apo jo, zonë? Ashtu është, inxhinier. Polo, Kreshnik. Ashtu është, inxhinier. Duhet të peshojmë leverdin e dy varianteve, shok. Afërsi shpenzimet janë të barabarta. Si për zgjerimin e rrugës, ashtu dhe të galerisë. Jo, të lutem. Shpenzimet për zgjerimin e galerisë janë më të mëdha. Të lutem, mos më ndërpre. Edhe po u zgjerua rruga prap ka rrezik. Se mund të sjellim deformime në segmentet e çelnikut dhe nuk ka mundësi korrigjimi në tunel. Kjo është rrezikshme. Dhe ka shumë rëndësi, inxhinier. Por unë mendoj që mund të ketë rrugë të tjera. E pa tjetër duhet të ketë rrugë të tjera. Apo jo, më rëshu? Kështu mendoj dhe unë, shumë. Po në mbetën sytë të tavani galerisë. E pak. Unë, bashkë me shokët, kemi menduar. Po si kur të ulim bazamentin metalik të segmenteve. Ullje e bazamentit shmang zgjerimin e galerisë. Një shokë. Njërë. Për të. Kemi mbledhur dhe kemi raur gjëre gjëre. Opali nuk e ka parasysh as diametrin, as malësin e segmenteve. E shumë skizë. Ullje e bazamentit. Do të na hapte shumë probleme, forca, pesha, tërheqja. I janë gjëra që ti di më mirë se unë. Ti mund të kesh të drejtë lëzim. Por propozimi i palit nuk është pa gjë. Ne më shok, shtu e kemi menduar. Bile jemi lodhur për këtë punë. Propozimi i palit nuket me vlerë.
Po, e mua më duke se ky është shtegu që ne kërkojmë. Prandaj inxhinier Luzini, inxhinier Përtefi, bashkoheni kokë me kokë me palin e me shokë e zgjidhni këtë çështje. A e kemi drejtë, mërë shokë? Alo, Tirana. Jemi një zërë centrali, ju lutem drejtorinë e projektit. Alo, drejtoria projektit! Jam Lulzim Luari. Ju lutem kërkoj shokun Agron. Lulzim! Lusi jam! Lusi! Po shoku Agron nuk është këtu. Jo, jo. Bëj rjedhën më të fuqishme. Nuk është Lulzim. Si? Ka shkuar në tunelet e Ekurudhës. Nuk e di kur kthehet. Dëgjo, Lulzim, shoku Agron ka lënë porosi që projektin para se t'ja dorëzosë zbatimit duhet ta shikoj ai vetë. Dëgjon? Po. E ke diskutuar me punëtorët? Aq më mirë. Mirë. Mirë, mirë. Hiç mos kemi marrë. Aq që të mira, Lulzim. Tu një tjetë. Një tjetë. E, më lulli, qëfar ka këtu për të fyrë? Jo kemi fyrë, bleku. Mendin e kam të këtë propozimi i palit. Da të në fusën të lashe. Vërtet mundet të nëzjerë të lashe, por propozimi më duk interesant. Ashtu është të bëla. Por kam frikë se këta zbatusit jepin shumë pas empirizmit, kapin nga praktika. A si mendon ti, mos ne gjithë projektuesve të tjerë punën nga kanë shkuar vaj, nga propozimet e zbatusve, bile dhe nga shumë punëtor të thjeshtë, në projektin e digës u bën sa e sa ndryshime, që solën kursime me vlerat të mëdha, bile dhe shpejtuan punimet. Nesë, shkojmë? Lulzim, kemi marrë bileta për shfaqje, do t'vini? E, i falem nëri që koni jo, unë do t'punoj. Miru pafë. Rizana, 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 Gjuna që nuk erdhen. Janë të Përtefi dhe palit. E di, ata më ndërkuan. Bedel, e? Zana, kote zjatë punë me palit. Ska kuptim. Unë ndjej ti do vetëm në shtetja, apo jo? Nështë.
Hajde, ndre. Jam barova. Hajde një dhe ju të tjerët. Ju të dy do mereni mendesjen e minave. Kuptuat? Po. Kurse ti ndërë e shkollej më radali unë bashkë me shokët. Mirë. Vazhdoni. Shoku Dali, vazhdoni më vonë. Kaloni para ju se erdhën. Në ballë kam mbetur vetëm zjarrtarë. Mirë, mirë, shkon. Hajde ri shok, deri në punë. O burrin. E shikon, duhet të nguar mirë se ka presion të madh. Hajde, më vonë pastrojmë. Pse e bëni ndezjen e minave me fitil dhe jo me plasje elektrike? Formacioni shkëmbor është i dobët, më inxhinier. Mirë, atëra, mirë. Urdo, Shoku Dali, ndisë një. Po. Në ashtu ishte. Të rritë nera. Ska përse. More, po inë që një luzin. Qfar? Kur punonim atje tek beton, hecë e pash. Pastaj më hungin nga sy. Po kërë zdo këtu. Mos ka ardhur për të parë vendin e seksionit Ingës. Si? Minët! Minët i neza! Kusën për tem! Për tem! Qëndroni! Ja këtu. Po je mërë burë. Si. Mirë. Pa lagim, e? Pa tjetër, pa tjetër do t'a lagim. Kam darkën e lam të mirës. Pa? Pa kapesh ti. Nuk të zënë rota pëdhe. Darkën e lam të mirës? Aha. Po që është këtë darkën e lam të mirës? Po, projektin e Marova, pa? Nesër nisem për Tiranë. Me këtë rast thash t'a lagim njëherë. A jo. Na ta konet organizojmë të darkë. Do t'bizetoj dhe me shokët. Të lutem, arsyjnë e kam unë. Po pse? Martohem, mërë burë. Martohesh? Atëherë ndryshon puna. E po, të trashëgosh dhe jetë lumtur. Faleminderit edhe në tangën. Të pëlqenë? Një gjatë në Tiranë do të më shosh ti? Pa tjetër. Unë të sola, unë do të shoj përsëri. Shumë mirë. Hajtë mirë pafshim. Mirë pafshim. Më falë. Alo, Tirana? Jam unë, Lurzi. Jeni ju shoku kërë një njërë? Njërë. Po, po. E pas projekti.
gjëra ja lëm përgjysëm. Po, po, përgjysëm. Një shembull. Ja një minutë. Në galerinë së, ja lëm disa gjëra pa përfunduar. Çdo të thotë kjo është ideja Pertefit. Dhe prandaj keni vënë ju në klapa se këto gjëra mund t'i bëj Pertefi vetë? Si? Jo, shoku Lulzim, nuk është mirë kështu. Sigurisht ai i bën, i ka të qarta, bile shumë të qarta. Po këto gjëra duhet i bëni vetë ju. Jo, kuptoj. Natën e mirë. Natën e mirë. Alo? Inxhinier, më vjen keq, po linja me Tiranën nuk punon. Faleminderit, Marta. Natën e mirë. Pa tjetër do të vendosë prita. Ti izolohet sala nga ujrat. Ko e keqe. Agim, largoni me njerë eskavatorin 4 metro kush. Makinat e rënda. Dhe njoftohet transporti për makinat e rënda që të mbrohet prita. Inxhinier, është prerë energjia elektrike. Brigada elektrike nga dishmërit plot. Dhe të evitoj me njerë defektin. Nisho! Largoni, apa shua. Qimento duhet, qimento duhet dali, qimento. Kërkoni me gazinjeri. Hajde, shpet! Forconi britën atje me qimento, o burrani! Forconi britën me ploqe betoni dhe kapë voçeliku! Të rike! Të rike ti! O burrani! Hajde, djema! Hajde, djema! Hajde, djema! Hajde, djema! Hajde, djema! Kujtes! Shkryni po... Rudino, ku vadis? Qen ka me palin? Ec, ec edhe pak, ec. Pal, që bëjnë qëtu, ore?
për motopompat, brigadier, pa u futu në ujë, nuk bëhet! Ecë, ecë edhe, pa. Ule! Ule! Edhe ma tepër! Deri sa takoj kra ujrat, a merë veshë? Ule! Ecë, ecë! Aty! Mos u shqetëso, zëna. Diçka ka, prandaj shkuan atje. Si është puna? Jam bllokuar tubat e motopampave. Drita. Ta thash një herë. Me kujtes, fal. Me kujtes. Tubat i zblokova të gjitha. Guardian, kontrolloni kablin elektrik! Hajde. Jepi. Hajde. Hajde. Tamara mia. Takoni correntin, Diema! Hajde, hajde, hajde. Po, se është turp. Maje, maje, pa, se të më ngrof. Hajde, këtë jatë. Hajde, ngrofë. E shikon, bas, nuk kanë shku të ndrohen, e të flenë, po thahen. Ta mamë si partizanët në kohën pas betejës. Kohë e ha bishme veç, me i përbjek bashkë dy manë, e me i bëjë të sobe, me i nalë drinin e me i marë dritën, pa i veç partia mundi me i bëjë këtë punë e i kofshin fajë. E ty të ljumë të gojë. O basë, a i shikon këtë një njëri, ka u të gjatë për të bërë. E për e të nusje, do të martohet. A i për e hari kjojë. Pa futu në frasin dalë. Po kullaj e ja punë, bat, s'kemi kohë për dasë. On do t'nisem në Tiran të takoj shokun agron për projektet. Për logaritjet, bisedova me kryu inxinjeri. Ato do t'i bëjun. Nuk është gje e madhe. Ja për def. On do t'kthejem. Projektin do t'a mbarojnë bashkë. Luli, kjo shenjë plagët ka hije, të bënë më burë. Për kundërzi, në këshidhin teknik ka shumë shok që e vlerësojnë dhe e qmojnë punën tuaj. Urdhër. Jo lutem, profesor. Shoku agron, ju thatë fjalë shumë të mire në adresën time.
Në vërtet, projekti nuk është imi. Ai është i Dalibulkut, inxhinier për tefit palit. Nuk besoj të kenë detyruar. Ju kanë bindur. Kështu? Kështu, profesor. Këtu që në rëndzaten felbi asaj që zgjidhja është e mirë. Plotësisht racionale dhe me vlera, sepse është mbështetur në mënimin krijues të shumë e shumë njerëzve me përvojë atje, në vend. Ska dëshim, vështirësit më të mëdha ne i kemi ndeshur ti në tunelet, në penden e betonit ku çdo gjë ka një rëndësi të veçantë. Ju mund të shkruani për këtë fushë një artikull në revistën Projekti, një artikull shkencor. Ky hidrocentral është në atë paktit në botë në tipin e vetë. Keni plotësisht të drejtë, shoku agron. Ti e di mirë se për shumë probleme nuk kemi gjetur përgjigje në literaturën botërore. E bëm duke u mbështetur në përvojën dhe me forcat tona. Revizionistët kënes për qëllimet e tyre armiqësore ndaj vendit tonë, me pretekste të ndryshme dhe absurde, gulën kam që ky hidrocentral të mos ndërtohej. Por ne u adozim kartat në duar dhe po e ndërtojmë me sukses këtë vepër mallështore. O, Blerta, përse nuk më thatë se ishe me të fejuar? Mirë se ardhët. Na falë Blerta që të vënu me këto punë tonë. Hidrocentrali është i gjithve, shoku agron. E drejt, shumë e drejt. A, për pak harrova. Kërkesa juaj u aprovua. Miru pafshim. Miru pafshim. Të miru pafshim, Lulzim. Miru pafshim, shoku agron. Të miru pafshim. Shkojt. Ju lutem një akullore dhe një aranqatë. Faleminderit. Hajde në ardhi 5 akullore në ardhi. 5. Luli, pas nesër nisem, ja? Nuk më durohet sa ta shikoj Sarandën. Luli, po ti çfarë ke kështu? Mua më duket sikur nuk gëzohesh fare që do ikim pas nesër. Blerta. Sikur ta shtyjmë. Çfarë? Çdo më thon kjo më Luli. Ne kemi zënë dhe vendet. Ti ke mbaruar punë apo jo? Jo plotësisht. Si? Unë do të kthejmë patjetër në hidrocentral. Do me thënë kjo është ajo kërkesa që të është aprovuar. Blerta po prit, të mire me vesh. Unë kam detyrime kërshi shobe, dhe këthimi im është i domës doshëm. Blerta. Diga është një mali vërtet, por ndryshe nga malet e tjerë, ajo nuk është ndërtuar vetëm me kur, por me djerës, me andra, me shqetësime, me dashuri, po Blerta, po